Alexia, kam bështetër publikisht Beatrix dhe Donald, duke thënë se nuk kam bërë asgjë të gabuar. Kjo i ka bërë ndjekësit të mendojnë se ai është kundër Bora Zemanit. Pse për Bora nuk thua asgjë? Çfarë të keqi të bëre ajo që u ke hedhur kundër? E ka pyetur njëri prej tyre në një intervistë virtuale që ka zhvilluar me ndjekësit në Instagram. Alexia nuk ka hezituar të përgjigjet, duke treguar se gëzon shumë respekt për moderatorën dhe kur janë takuar, ja kanë kaluar shumë mirë bashk. Në cilin moment ju hodha kundër? Fakti që mbështes Beatrix në vendimin për të mos i sakrifikuar ndjenjat e saj, nuk do të thotë që kam diçka kundër Borës. Për kundrazi, unë kam shumë respekt për atë vajzë. Sa herë kam qenë me të, ja kam kaluar shumë mirë, por ja ka vazhduar jetën e saj me dignitet, edhe të njëjtën gjë, duhet të bëni edhe ju, ka thënë Beatrix.